Protesta e sejnte se mbështetësve të teatrit kombëtar u shoqërua me gjoba nga ana e policisë së Tiranës. Burimet bëjnë të ditur se janë firmosur të paktën 13 ndëshkime, ku sipas ligjore është marrë kodi i ri penal. Po ashtu mësohet se mes të gjobiturve është edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ndaj të cilit janë vendosur dy ndëshkime brenda 24 orëve. Një person i cili është përsëritës dhe ka masë administrative të madhe më parë, ai për herë të dytë ndëshkohet me gjob tjetër ose me burgim deri në 6 muaj. Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita ka vendosur të mos rriqet nga protesta, ndërsa në mbrëmje në krah të protestuesve do të jetë edhe kryetari i LSI Monika Kryemadhi. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka bërë të ditur se të njëjtën këshilltarët votuan pro vendimit për shembjen, por antari vetëm i opozitës akuzon se procesi nuk ka qenë transparent. Kishte lajmëruar që ky votim online do të zhvillohej datë 15 maj, pra ditën e sotme në orën 12. Por me sa duket Erion Veliaj nuk pas ka pritur as të vinte data 15 maj dhe ora 12, sepse e ka shpallur të dje fitoren e tij për të prishur teatrin kombëtar. Gjithçka prej Bashkisë së Tiranës është mbajtur e fshehtë, duke mos shpërndar as projekt vendimin apo akt ekspertizën. Në materialin e siguruar në rrugë jo zyrtare shihet se vlerësimi i gjendjes së ndërtesës është bërë vetëm në 2 ditë, ndërsa ka një nxitim për shembjen e godinës, edhe pse vendi është në emergjencë natyrore.